Bëher bejt, zos pasakëm, e sta qonit pëmbële. Të ndrusi qona. E dëllëm eshet. E sta që dëllët jeshe? A. Ke i dëllët jeshe? Isha e dëllëm eshet e marinu në tavënja. Kej lëha muka të këzjatër, hëz dhe kej dëllët deshe? Ala, amur është të më me që të të në në këmë të në të në fëtë që bëm. Lëka të në në këmë të në ishte nga në fëtë dhe bi? Bëllë. E i kejtër, pëmbëllë. Ke halë dhe si bëjan janë, ke gëmë dhe kejtë, jari dhe kejtë, ke legë rrafiqa kanë, ra dhe kejtë, ke i pëmbëllë. Të në të nëfësëm, nësëm bune, nësëm rawastit. Kej rawastit, buqë i khoti lak dhe kejt? Në allët, në malë të atë, në malë lësëm, dëmë të pabë, nësëm bune. Dhe që të bu me këtëp? Pallë. Poli qëndit? Para ma një që të bëqëri mu më të dëpë. Pëmbële, dhe gërë rafiqa ka në qonit? Në bëzhënim të të rëmbu më të pë dua më botën. Kje dua të bu dhe ka? Bradërë të në. Do për janë dhe dua të bu pëken? Awan dalen qi ka duat bu dhe kan? Duan bu për të në khoshëm. Awan dalen qi ka duat bu dhe kan? Allah ishallah qa, Allah ishallah qa bito. Basha, ka dëllët deshe, dhe tuani sajib kej, dhe tuani bëkhvenit? Në këdët, anë shëmunat. E lë malo, lë kolan? Jari le gëllë bradara kanët dhe kejtë u rafiqa kanët? A, bës të tjarë janë të lëtë më nasëm, mëna e nasëm të pëpër të më shurë. Esta pëmbële, tu habë e këtë khod, ilaj u qarë sëri vërë dhe gritë? Pëllë, e këmë bëni lësëmër vë të këmë ma shanabëm, abë parë ma në vë qabëm. Tu e qëtë bulaj, doktor? Pëllë, arëm të si parë ma një lë bro. Këtë dhe parë ma një? Dhe të mua lëtë lë parë ma një të turë të shëllë i qërë bro. Basha, të pëmbële, të qitë dhe, jani haze kej e sta qip kejt? Pare më një brun bitërëm. Qi bëkri? Habë të anëm. U të shë abe habë kanët bëkujt? Abës pare më një. Ka hapë në khojtë që ledet, Ari, pëmbële? Ata hapë në khumë të në të në fësë që bëm. Balam ka hapë dhe khojtë bashkë tërë dëbit? Bashkë tërë dëbit, bashkë. Ari, pëmbële, të zorë basa o këtë alëjt parëm anëje, hapë bëkërëm, parëm anëje, Bëqëp gjëllu bërgi me këta bëkram? Parë ma një vërëm që li me të bëkram, që bat ishëm ishë amële e tjetët. Ari ke gëvre bitë, dhe të e bëbitë bëqi? Ame e bëbëm për polis, pës parëm një. Parë një bëbitë për polis? Bu që hazë e këtë bëbi për polis, Ari?
باب بخم دوره بخم پاره واسم بس پاره ما نیا ستا بوچی دا گرید لبر آزار یان شرم دا کهید اونو بر آزار چیرم دا تبه او آزاره نمیند نه؟ بله باشه با قصه کتایی لطو ار بگیرم آری نامه زور عزیت بدم نامه دلت هلاک بکم من امه بزانم تو استا بخلق علی چی یان با حکومت یان با تندرستی بکی من بدم اللہ پر منی یا امتی من بدم بو چی ارمتی تام دن چی بکم لبر دل بای نشتا گری خود کت پر منی برم حبیبی بسم باشا زور سپاس تکم من ممنونتم سلامتیم انشاءالله چاک دبی منیش وکو رفیقه کان دعات بو اکم سپاس کم رومیوانی ایمی بر پرسیار بوی آری زور سپاس او اخفت نامل گل آری براستی منیش نامه هلاکی کم یعن عزیتی بم بلام خوی زور زیرکه زور عقله زور آزایه ویسمان دنگی او بگابه ایوا او لهمو کسی زیاده رتوانی اوی قصه دلی بید بیلیت من داله 6 ساله بلان تیگه که اگر پاره نبید یعنی حب نیه چاره سری نیه یعنی باجبون نیه یعنی نشترگری نیه لبروا ویسمان آری خوی قصه بکات سپاس بو آری انشالله سلامتی بید انشالله چاکه بید